Si është e mundur që ZPS-ja argumenton që si ndërkombëtarë dhe shefi i shtapit përgjithshëm nuk kishin informacion për qëllimin e përbashkët kriminal? Bëjeni vetes këtë pyetje. Dhe të Miloševićit, nga njëra anë, ZPS-ja thotë që nuk duhet marrësh parasysh provat e dhëna nga shumë zyrtar të nivelit të lartë ndërkombëtar, disa prej cilëve janë thirrur vetë nga ZPS-ja, si për shembull Sean Burns, dhe të tjerë janë thirrur nga mbrojtja, si për shembull James Rubin, Christopher Hill, generali Wesley Clark, James Don Covey, John Duncan, Paul Williams dhe Michael Durkee, sepse të gjithë të ndërkombëtar nuk kanë pasur informacion të disponueshëm për ta që ju keni pasur disponueshëm për veten tuaj. Megjithatë, dëshpërimisht, çështja e ZPS kundër zotit Thaçi pjesërisht mbështetet në deklarata, në komunikata që kanë qenë të disponueshme në sferën publike. Ndërkohë, ndërkombëtarët në atë kohë kanë qenë shumë të mirë informuar për gjitha këto gjëra dhe ata nuk kanë parë asnjë lloj nxitje për sa i takon krimit apo qëllimit të përbashkët kriminal. Të kalojmë në diapozitivin 70. Çfarë mund të themi lidhur me zotin Zyrapi, që ishte personi i brendshëm, shefi i shtapit përgjithshëm që nuk kishte informacion për qëllimin e përbashkët kriminal dhe prej të cilit, sipas ZPS-s, anëtarët e NKP-s e fshihnin qëllimin e përbashkët penal. Në qoftë se komunikata dhe deklarata publike ishte mjet përmes të cilës transmetoi politika kriminale, si e shpjegon ZPS-ja që Zyrapi nuk kishte informacion për asgjë të tillë? Nuk I lexonte që Zyrapi komunikatat dhe deklaratat politike? Pse thotë ZPS-ja se anëtarët të tjerë të NPK-s duhet që të bënin përpjekje për të fshehur qëllimin kriminal të përbashkët nga zoti Zyrapi, ndërkohë që në të njëjtën kohë këta ishin anëtarë të NKP-s sipas ZPS-s që bënin deklarata publike të qëllimit të përbashkët kriminal. Të nderuar gjykatës, kjo nuk ka pikë vlerë dhe nuk ka fare kuptim, e aq më pak të përbëj provë për te dyshimit të arsyeshëm. Si është e mundur që ZPS-ja argumenton që si ndërkombëtarë dhe shefi i shtapit përgjithshëm nuk kishin informacion për qëllimin e përbashkët kriminal, por në nivel më të ulët personeli I UÇK-s kishte mundësi që të merrte mesazhe kriminale. Bëjeni vetes këtë pyetje. A ju desh 20 vite komunitetit ndërkombëtar që të zbulonte propagandën nxitse ndaj genocideve në Ruandë? A ju desh 20 vite komunitetit ndërkombëtar që të zbulonte propagandën nacionaliste të serbëve në Bosnjë dhe të Miloševićit? Sigurisht jo, sepse retorika në Ruandë, në Serbi dhe në Bosnjë ishin të qarta në dritë të diellit dhe janë raportuar në mënyrë të menjëhershme. Dhe komunikatat e UÇK-s nuk kanë qenë nxitse të krimit, sepse në të kundërtën dëshmitarët ndërkombëtar që kanë dhënë dëshmi në këtë çështje do ta kishin ditur këtë dhe do ta kishin bërë me dije për ju.